Shumë pranë në qëndrës të tiranës dhe në kratë të progorisë të përgjithshme ndodhet një nga bazat laboratorike të zbuluar nga policia e cila falsifikonte pasaporta dhe viza. Në pronsi të Ismail Alushanit, një nga 17 të prangosurit e uniformave blu, gjatë operacionit 272, studio Alushani kishte vite që ushtron të këtë aktivitet, duko maskuar shumë mirë edhe pse ndodhet fare pranë institucionit të rëndësisëve veçantë. Nga e ka rezultuar se grupi kriminal ka kaluar në bi 200 persona në mënyrë të paregullë drejtë që basë, kanadas dhe mbretëri së bashkuar. Por ky numër dyshohet se mund të jetë disa fish më i madhë. Pas jetimet në Shqipëri kishin filluar në 2016, dërsa në Greqi në 2014. Dy efektive të policis dole në si antarë të grupit kriminal. Emrat e Entela Qalës dhe Arjan Ukut ishin përmëndur gjatë bisedave telefonike të krejreve të bandës, Gentian Stojku dhe Ilir Myrtaj, si garant të kshefat të tyre në Greqi. Pavarësish kësaj, shërbimi për qështet e brëndshme dhe ankesave pranë Ministrisë së Brëndshme, ka dyshime se mund të jenë përfshire dhe disa efektiv të tjerë të policisë, por emrat e tyre nuk bëhen të ditur. ABC News publikoj të mërkurën një përgjimi kryer në dërmjet Arjan Ukut dhe bashketu e si të qalës të cilët komunikoni me mesaje. Ky i fundit i kërkon logari Ukut se përse po vënohen për osit që a i kishtë e bërë, duke lënë dhe vëndin e takimit për t'i dhënë parat. Grupi strukturuar kriminal përbëj në total nga 21 antar, 24 për të cilëve ishin prangosur në djetor të 2017 në Greqi. Bazat laboratorike që klononin pasaporta dhe vizat të bashkimit europian ndodheshin në Tiran, po kështu edhe 7 laboratorit të tjerë uzbuluan nga policia greke në shtetin Fqinj.